një fenomen i çuditshëm dhe i rrezikshëm ka ndodhur në Kroacinë qendrore. Janë hapur gropa të mëdha që i kanë mbushur fushat me vrima, e nga njëherë kanë përpirë edhe shtëpitë të ra. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Kjo dukuri geologjike është shkaktuar pas dy tërmeteve me 5.2 dhe 6.3 shkallë të Richterit që e kanë shokuar vendin në fund të dhjetorit. Tërmetet i kanë vrarë 7 njerëz në një zonë rurale të madhe afër qytetit të Petrinjës. Por gropat e thella vazhdojnë të jenë të rrezikshme, përderisa kanë vazhduar edhe disa lëkundje të vogla. Fshatarët kanë raportuar se këto humnera janë hapur edhe më shumë dhe janë mbushur me ujë.